Rusia ka një sjelje agresive të pazakont në mesdhe dhe përrit flotën e saj të anijeve në detin që lag edhe Shqipërin. Alarmi është dhënë nga Marina Detare Italiane që saktëson se kënë numër i anijeve të Moskos nuk është parë që prej luftës sëftot. Numër i anijeve ruse në mesdhe është rritur. Kjo nuk përbën një kërcenim të drejt për drejt për teritorin komptar, por shton ndjeshëm tensionet. Rusët ka njësidhe agresive që nuk ishte e zakonshme në mesdhe e cila me erët ishe dukshme vetën më Baltik. Ka rezik për incidentet e munqme dhe kur ndodhë një incident i kësaj natyre, nuk dhjetë kur se si mund të përfundoj. Gjatë dëshmis në Komisionin e Mbrojtjes të Parlamentit Italian, kreu i Marinos detare, Tare, para lajmëroj se rusët i kanë hedhur syt edhe nga deti i jonë. Në mezdeon me shumë flux se një ekulibri pa qëndrueshëm. Nuk ishim par kur 4 grupe avion avionbajtësisht aladve, Një italian, një francez, një amerikan dhe ania amfibe e spanjolle. Rusët arin dhejnë në jonë pas një problem dhe mësujnë detinjon me një grup detar me tre anije moderne. Anija më moderne rusisë ndodhët aktualisht në Afrikën e Jugut dhe posëdon raketa hipersonike, të cilat nuk e dim nëse anë efikase ose jo, për këtë do të ashojmë. Ajo anije do të hynë me zde, situata është komplekse dhe turbulente. Reziku për incidente është i lartë kjo nuk është hera e parë që një shteti NATO-s ngre alarmin për shtimin e rezikut në mes dhe nga anijet ruse, kjo edhe për shkak të rritjes të tensioneve mes përëndimit dhe Moskës për shkak të luftës në Ukrajin.